Konferenca e sotme është zhvilluar në librarinë e Kongresit këtu në Washington, një organizim i leadershipit transatlantik dhe i Atlantic Council, është një nga konferencat më të rëndësishme për sa i përket zhvillimit dhe bashkëpunimit rajonal të Ballkanit Perëndimor këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pjesëmarrja ishte e niveleve të larta, zëvendës kryeministri i Maqedonisë, ministra nga Serbia, ministra nga Maqedonia e Veriut, nga Bosnia e Hercegovina dhe nga vende të tjera të rajonit ishin sot si panelist, por edhe ekspert të fushave të ndryshme, të cilët kanë folur për ekonominë, financat, sistemin bankar, cybersecurityn dhe energjinë, padyshim si një nga fushat më të rëndësishme. Në panelin ku unë mora pjesë, edhe pjesëmarrja siç thash, ishte e nivelit të lartë për fajësimin të qeverive, u fol më së shumti për bashkëpunimin rajonal. Bashkëpunimin rajonal dhe ku kërkon të shkojë Ballkani Perëndimor në vitet e ardhshme. Çfarë po bëjmë sot dhe kush janë sfidat e së ardhmes? Me të vërtetë një bisedë shumë konstruktive dhe për të thënë të drejtën pjesëmarrësit e departamentit të shtetit dhanë ata mendimet e tyre dhe sigurisht na u tha se mbështetja nuk do të na mungojë edhe në vitet e ardhshme për sa i përket të gjithë zhvillimit në Ballkanin Perëndimor. Shqipëria si domos është gjithmonë e kotuar për shkak edhe të politikës pastër që kanë ndjekur dhe mënyrës se si ne kemi shndruar në krah aleatit ton, aq strategjik dhe të rëndësishëm Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke dhënë Shqipërinë si një shembull se si duhet funksionojë në të ardhmen, se si energjia e pastër duhet të jetë fokusi i secilit prej shteteve, se si tranzicioni energjetik apo edhe sfidat e tjera duhen përballuar. Megjithatë, ne gjithë së bashku kemi thënë se është shumë e rëndësishme që në të ardhmen bashkëpunimi të jetë akoma më i ngushtë mes vendeve tona. Ndërkohë, sot janë zhvilluar edhe dy panele të tjera të rëndësishme: paneli për energjinë dhe paneli për sigurinë kibernetike, që të dyja me pjesëmarrjet për pajisuesve shqiptar, të cilët ndanë aty eksperiencat e tyre më të mira dhe padyshim duke krijuar kështu një rrjet bashkëpunimi jo vetëm me kolegët nga rajoni, por edhe me të gjithë përfaqësuesit e shtetit amerikan që ishin në konferencën e sotme.